Policia sekuestroi të gjitha pamjet e kamerave të sigurisë në aeroportin Nën Tereza për të zbuluar autorët e grabitjes me armë. Pamjet tregojnë edhe dinamikën e ngjarjes shumë të rëndë që shkatroi tërësisht gjithë sistemin e sigurisë në aeroport, ndërsa tre personat me maska e me armë mundën të hynin e të dilin qetësisht në pistën avionëve, pasi rëmbyer një sasi të madhe parash. Sipas sekuencave të nxjerra nga kamerat e sigurisë, një person me veshje fosforeshente, të ngjashme me atë të punonjësve të aeroportit, ka hapur portën e shërbimit, e cila përdoret vetëm për futjen e mjeteve që furnizojnë avionët me karburant. Në derë nuk ndodhej asnjë roje, as civil dhe as i armatosur, dhe për pak sekonda u shkatrua dryni i portës. Prej andej hyri një automjeti tipit Benz i modelit 250 me ngjyrë vishnje, i cili eci përgjatë perimetrit të aeroportit, duke u ndalur në vendin ku automjeti i kompanisë Nazeri 2000 po shkarkonte thasat me para. Pasi që rëmbyen parat pa qelluar në ajër, automjeti u largua drejt fundit të pistës, u rikthye te porta nga ku edhe doli. Ky automjet u gjet më pas nga policia 2 kilometra larg vendit të ngjarjes i djegur. Sipas policisë, automjeti rezultonte të ishte vjedhur në muajin mars në qytetin e Pogradecit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka komentuar grabitjen e rinasit, duke e cilësuar atë si rënje të rendit dhe shtetit. Grabitja e armatosur sot në Rinas, në atë që duaj të ishte territori më i sigurt në vend, dëshmon se rendi ka rënë, se shteti ka rënë. Persona me armatim të rëndë me maska shkojnë deri tek pista e avionëve, grabisin paratë vetëm një ditë pasi u deklarua se në aeroportin e Rinasit janë përforcuar kontrollet në kuadër të masave kundër terrorizmit pas sulmeve në Stamboll, thot Basha. Në emër të Lidhjes Socialiste për Integrim, Luan Rama e ka cilësuar vjedhjen në pistën e aeroportit të Rinasit një papërgjegjshmëri të sigurisë kombëtare. Ministria e Brendshme deklaroi masa shtesë të sigurisë, ndërsa banditët vjedhin një ditë më pas në pistën e Rinasit, ka deklaruar Rama. Ai ka theksuar se Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit, Forcat e Armatosura, Shish dhe Prokuroria duhet të bashkëpunojnë për zbardhjen e ngjarjes. Kryeministri të marrë masa për të gjitha institucionet përgjegjese. Të mblidhet Komisioni Parlamentar i Sigurisë Kombëtare. Presidenti të mbledh më një herë Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Ngjarja është shumë e rëndë dhe duhet të nxirren përgjegjësit, ka shtuar Rama.